Vjetore në 23 të vrasjes familjar, me që bashkëpunëtor kanë kujtuar veprimtarin Enver Maloku. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku, i cili vendosi kurora lulesh pram përmendorës e ti, tha se as familia e as një qytetari Kosovës nuk do të jenë të qetë, derisa të zbardhet të vërteta e vrasjes e ti 23 vjet më parë. Familjar, miq e bashkëpunëtor janë bërë bashkë për ta kujtuar e nderuar veprimtarin Enver Maloku në 23 vjetorin e vrasjes. Lideri i LDK-s Lumir Abdigjiku tha se vrasja e Malokut, një figure televizijës paqësore, ishte vrasje e ëndrave për liri. Ai tha se askush nuk do të jetë i qetë derisa të zbardhet e vërteta e vrasjes së tij. Në këtë 23 vjetor të trisht për LDK-n, për familjen e tij, nuk do të mbesim të qetë asni, as familja e asni qytetari i Kosovës derisa zbardhet sërish e vërteta për vrasjen të nxarit të tij. Lideri LDK-s tha se Maloku si prijes i qendrës për informim të Kosovës hapi dritare të re që bëri të vërtetën burim informacioni në bot. Si pararendës i gazetaris moderne të Republikës Kosovës, në gjithë terrin informativ që Kosova po përjetonte, Enver Maloku, si themelus e pris i qendrës për informim të Kosovës, hapi një dritare informimi që bëri të vërtetën burim informacioni gjithandej në përbot. Më 23 vjetor të vitit 2004, presidenti asaj kohë Ibrahim Rugova kishte dekoruar Enver Malokun me medaljen e artë të pavarësisë. Në vitin 2015, ish presidenti shqiptar Bujar Nishani kishte nderuar Malokun me dekoratën e artë të Shqiponjës. Një vjet pas, më 2 prill të vitit 2016, ish presidentja Atifete Jahjaga kishte dekoruar veprimtarin e LDK-s me urdhrin Hero i Kosovës.